është i bindur se transformimi dhe zhvillimi i territorit nis nga qendra. Punimet në Lezhë tashmë kanë filluar dhe kryeministri shkoi të inspektonte nga afër. U bën shumë vite që u shpenzuan shumë para dhe ku me duke ku pa duk, por përgjithsisht pa i kthyer kur syt nga qytetet. Pa i kthyer kur syt, andej nga në fakt edhe njerëzit që jetojnë në fshat i kanë syt. Qendra e qytetit është qendra e gravitetit të një komuniteti të tërë. Dhe qendra e qytetit ka qenë prurësja e qytetërimit, prurësja e emancipimit, prurësja e zhvillimit ekonomik dhe social në historinë e zhvillimit të qyteteve të vendeve. Nuk janë projekti që do ta bëjnë Lezhën të ngjajë si Berlini, por kryeministri garantoi banorët se në përfundim të tyre ndryshimin do ta ndjejnë. Nuk po ju them që mbas realizimit të këtyre projekteve Lezhë do jetë e dyta mbas Berlinit. Këtë nuk ja u them dot. Por po ju them vetëm diçka që mbas realizimit të këtyre projekteve të gjithë ata që presin të ndodhin ndryshime edhe për te kufirit këtyre projekteve, do t'jenë shumë më shpresplot dhe do e kenë shumë më pra ndryshime. Lezhianët i përgëzoi edhe për votën e hedhur në zgjedhjet e 23 qershorit, me të cilën i dhanë parlamentit dy gra si ministre e mbrojtjes Kodheli dhe deputetja e LSI-s Monika Kryemadhi. Ju bët një zgjedhje që ju qëlloj shumë mirë. Zgjodhët dy gra, njërët e vunë, njërën e kemi bëgjit mbroj Shqipërinë me ushtrinë, tjetërën e kemi këtu që të luftohi me ju për të gjelbrimin jo përmes uniformave të ushtarëve, por përmes pemëve. Kam një eksperiencë jashtëzakonisht mirë me zotin Rama, kur un kam qenë deputet e kombinatit dhe ai ka qenë kryetar i Bashkisë Tiranës dhe di them që brenda një viti një zonë të harruar, një zonë e cila mungon dhe ujë, rrugët, energjia elektrike, qendrat shëndetësore, shkollat, kopshtet, brenda një viti bëri një transformim të jashtëzakonshëm, të cilët dhe sot e kësaj dite, përmbase edhe 12 vjetësh e popullën banon. Dhe unë jam e bindur që sot do të kemi mundësinë e dy fishit apo tre fishit asaj që ka kemi bërë në kombinat, sepse me të vërtet janë jo vetëm resurset e qytetit Lezhës, por është dhe dëshira e mirë, është edhe përgjeshmëria që ka kryeministri sot për ta bërë këtë vend, sepse ky vend e meriton. Lezhë është pjesë e disa qyteteve ku qeveria ka vendosur të ndërhyjë duke financuar projekte për sistemimin e tyre. Përveç qendrës, këtu do të ndërtohet edhe një shëtitore pranë lumit Drin, që pritet të mbyllen brenda këtij viti.